OSHE ka ndëshkuar me shumë amarrament se familje debitore në qarkun e Shkodrës, që kapin vlera deri në 15 milion lekë të vjetra. Janë 100 familje të fshatit Oblik në komunën Ana e Malit, që janë ndëshkuar për ndërhyrje në matca dhe debite krijuara në vite ndaj këtij operatori. Edhe atë energjishim që drita duhet me paguar, pavarësisht se ekonomia jonë është zero, se s'kena vetëm trajtohena me nim ekonomike. Ne fatura kush ne ka bëru. Nëse vula sa oti dele prekun, si e kom të shtëpia, unë si më ka vu 1.300.000 lekë gjob, unë kërkoj mosën më të madhe më prej shtetit. Ke me mira familje këtu merr 50.000 lekë vjetra. Me mira, me keq është me 20.000. 8 milionë lekë gjob, si më thonë 6 milionë e 800.000 lekë, unë rrezikoj punën e shtetit. Ndërkohë që unë s'kam dieni deri para javë, që nuk ta jep kush shpjegimin, as për çata vu, as kush ta ka vu. Shko gjaje. Punoj si shtetit lën një faturë kur kryen detyrën, ose nëse nuk janë punoj shtetit, paktën një të gjobat na eliminojnë. Nuk jam vetëm unë. Çdo familje lagje ka një gjobë, 2 gjoba. Banorët e revoltuar thonë se gjobat janë të papërballueshme dhe pse janë koshient se energjinë nuk e kanë paguar. Jana 6 anëtar familje. Shiko gjobën sa kanë nuar. Një muaj 1.780.000. Jena të nërgjeshë se duhet me i pagu, po mo të pagujme ta që kena i tash. Në qësë unë jam fajtor që si kam pagu, ashtë edhe shteti fajtor që s'mi ka marë. Qyre, ka 600.000, 700.000, 800.000, po ne kur kush mërën. Qyre, me thërë 25 milion lek 2 hymje. Ta shi ka mundësi me i paguën me 20.000 lek asistencë, a paguën. Ku me marë? Ne vinë që a marë i shpirtin. Në listat e komunës, këto familje trajtohen me ndihmë ekonomike dhe situata e tyre është shumë e vështirë. Debitor ndaj OSHE-s figuron dhe vetë kryekomunari Xhevat Mollca me 10 milion lekë të vjetra.